mësimi më i mirë, suksesi i garantuar është mësimi individual. Domethënë kjo për hoxhën ose për mësuesën e fesë, të lodh më shumë, të harxhit kohë më shumë, edhe dërmon shpesh kur shkon te shtëpia nuk ki fuqi as me bollaf me familjen tonë, më kupton? Se duhet mi kushtu kohë gjithë secilit veç e veç. Por suksesi është i garantuar. Po përgjithshëm për të gjithë. Ka tema të cilat për shembull i mbledh unë çyshe bëj metodologjia ime është kjo, në Kur'an është gjithë secili veç e veç. Në surë është gjithë secili veç e veç. Po kemi ka një simore me qujtë ashtu, qoftë sirë, qoftë diçka, çdo ditë që është e përbashkët për gjithë. Domethënë qoftë edukat, qoftë domethënë diçka që i hyn në shërbim. Pastaj në pjesën e fundit me lënë pyetje përgjigje e bën shumë atraktive për fëmijët. E kemi qartë. Por mësimi individual është mësimi suksesi them i garantuar. Më së lehti është nxënës sa sot e kemi qëtë mësim, shkruani, që apo shkruajnë edhe përsëritin mas me, e përsërisin. Mastej, por a je sigurt se kur ke dalë prej qasaj dere, gjithë prej tyre kanë kuptu qatë njësi. Pastaj, ende pa kuptu njësin e parë, vjen dita tjetër, ato vetëm se palohen, grumbullohen. Më interesant të di gjendja e fëmijës kur vjen për herë të parë në xhami për të mësuar për fe. Ka prej fëmijëve që tashmë i kanë mësuar në shtëpi dhe vinë pothuajse të gatshëm për të mësuar. Apo ju planifikoni t'ja mësoni Fatihan, por ai e din atë, apo din falet e kështu me radhë. Ka raste po, për shembull që ka ardhur për herë të parë dhe din një gjuz Kur'an. Dhe ju ndron juve strategjinë e punës pastaj? Patjetër, ti tani duhet të veprosh domethënë në bazë të rrethonave që tu kanë kriju që aty përsa. Prandaj që ka i rëndësishëm ky edukimi individual. Absolutisht, unë mendoj se është suksesi i garantuar. Ja propozoj çdo hoxhë, por e paralajmëroj se lodhja shumë e madhe, po besoj te Zoti i Madhërisëm që edhe sevapi është shumë më i madh. Domethënë se mësimi në grupë shumë më i lehtë. Edhe merr kohë më pak. Për 30-40 minuta mund ta kryesh ato që e ke planifiku. Por mësimi individual ndoshta ti merr 3 orë, 4 orë, pa lëviz vendi, hiç domethënë ose pe dreke një kindi ose prej 9-ve, 10-ve deri në drek ose varësisht domethënë se si e organizon hoxha mësimin me fëmijët. Prandaj dhe besimi nuk në kupton vetëm leximin e Kuranit, apo jo? Jo, në asnjë mënyrë. Apo hyrje në Kuran. Krejt në fillim. Fillojmë me njohjen e Zotit, njohjen e pejgamberit alayhis salam, njohjen e Islamit, pastaj Kurani është fazë avancuese pastaj. Po. Jo, nuk është e para. Domethënë e para është pastaj pas kësajna. Domethënë njohjen e Zotit, pejgamberit alayhis salam edhe Islamit hym me 33 kushtet e fesë islame. Domethënë pastaj numri i madh duket në start, por fëmia nuk e di. Për një javë mëson. Domethënë mëson për një javë mëson. Sot flasim për kushtet e imanit, nesër flasim për kushtet e Islamit, pastaj për kushtet e abdesit farzit. Domethënë pastaj për kushtet e guslit, të temumit edhe 12 të namazit edhe rrumbullaksohet zakonisht për një javë. Kjo domethënë merku. Pas kësaj fillojmë me suret. Fillojmë me shahadetin, fillojmë me namazën, ose paralel, një me një, domethënë një kushtet e Islamit edhe shahadetin, kushtet e imanit edhe elhamdulillah, varësisht domethënë sa është në gjendje fëmiu me mësu. Dhe për sa kohë një fëmijë arrin të mësoj këto? Po për një mësim veror me qujtë ashtu, një muj ditë arrin për me mësu kushtet e fesë, arrin me mësu namazin, domethënë suret rreth namazit. Pra, kur fëmia të dalë me kursit, ditë fal namaz dhe ditë lexoj Kur'an. Qa na kish një mu fort. Nëse mësimet që i kemi ne, ose ja japim xhami, domethënë që prindërit me u kujdes. Se shpesh ku i lojmë sot, na vjen në të njëjtin nivel nesër, me pretekstin se ka ardhur doja, ka ardhur halla, ka ardhur ky pe Gjermanie, ka ardhur pe atje, dhe kemi është sfidë shumë e madhe. Domethënë ç'a bëjmë tash? Kanë lëvizje fëmijët shumë. Po, tani ç'a bëjmë? Domethënë tash do të mendru strategjinë që aty për çatë. Domethënë se unë po them kur dalin rrethona ti duhet me qenë në bazë rrethonave me vepru. Domethënë ç'a bën tash? Selam me shku te shtëpia hiç pa mësu surën. Qato janë isë, domethënë ajetin e parë ky, varësisht tani gjithë secili me zon, po pengon ky, po pengon ai. Nëse tani kjo e ndihmon me punu pastaj në të ardhmen e tij edhe në punën, presionin në grupe, domethënë, edhe shumë një atmosferë shumë e mirë bëhet kur vjen për shembull aty në tërqetën e trupit shkojnë se ky është me surën Fil, ai është me surën Elhamdulillah, Fatiha. Të shoh shumë herë, tingëllon sikur të jenë bletat në xhami. Shumë është e vërtetë. Domethënë, edhe kësaj pastaj ky person nëse të vjen një herë, 2 herë pa mësu surën, do të më dalë çet metodologji, nuk shkoj me metodën e dënimeve. Ju them edhe prindërve, edhe është insistimi që ti bënja me dashni senet. Na kemi qartë. Domthon pastaj bënja këta trit, po them me challenge. Domthon mu shty këta në me vete kur e ngrit garën mesin e tyre, domthon është edhe rezultate. Varësisht po.